Në vendin e lagje numër 3 të qytetit të Shkodrës, në një nër rrugët e një zone të re të qytetit të Shkodrës. Bëhet fjalë për rrugën Brioti, një zonë që është banuar rishtazi nga banorë të cilët me kontributin edhe me forcat e veta, me punë edhe me shumë mund, kanë ndërtu shtëpitë e veta. Kuptohet është një zonë që më përpara mund të quhej informale. Tashmë me infrastrukturën e plotë që ne krijuam, bëm të mundur që përveç kanalizimeve turave të zeza, të ndërtojmë të gjithë sistemin e furnizimit me ujë të pishëm, por njëkohësisht edhe të gjithë kullimin, kuptohet infrastrukturën nëntokësore dhe të gjithë pjesën ndihmëse, asfaltet, ndriçimin rrugor, sinjalistikën, duke bërë të mundur që një zonë që quhej informale tashmë është një zonë urbane e qytetit të Shkodrës dhe i shërben rreth 60 familjeve të cilat besoj dhe sikur se shifet do të mund të jetojnë më mirë. Fëmijët do të mund të kenë aksesin në shkollë, por njëkohësisht të mund të ndjehen dhe të jenë pjesë e qytetit të Shkodrës, ashtu sikur se në fakt janë përpjekur gjatë gjithë këtyre viteve. Unë mendoj që kjo do të jetë edhe një ndihmë, mendoj për zyrën e regjistrimit pasurive gjithashtu. Për sa kohë që një zonë informale e klasifikuar e tillë më përpara bëhet me infrastrukturën urbane, të mund të vijojë sa më shpejt me procesin e legalizimeve. Një ndër kërkesat e banorëve është që kjo të mund të ndodhë për të gjithë bllokun. Në këtë rast bashkia Shkodër i vehet në ndihmë dhe bëjmë të mundur që të gjithë zonën, ashtu sikur se në fakt është, të mund ta formalizojmë dhe bëjmë të mundur që të gjithë familjet të mund të përfitojnë nga të gjitha shërbimet. Falenderoj OSHE-n, e cila edhe në këto momente që po flasim, ka vijuar pas investimit të kryej investimin e vet në lidhjen e rrjetit të furnizimit të ri me energji elektrike. Pra, hap pas hapi të gjitha institucionet bëjnë të mundur që të përmirësojmë jetën. Kjo është një shembull i mirë, një pune të bërë së bashku. Rruga ka kushtuar rreth 17.8 milion lekë të reja, po 178 milion lekë të vjetra, dhe kuptohet që është një investim që është siguruar tërësisht nga buxheti lokal, nga buxheti i qytetarëve të Shkodrës. Egzofshim, egzofshi, dhe shpresoj që ky shembull vijoj dhe do të vazhdojmë punojmë përsëri në këtë zonë, në zonën e ashtu quajtur zona industriale, në mënyrë që të gjithë banorët që kanë ndërtuar të mund të përfitojnë dhe të mund të kenë atë ndërtim që duhet ta kenë kur bëhet fjalë për aksesin dhe për rrugën. Jena shumë të kënaqën si lagje për punën që është bërë, se tash këta thanë edhe vete kanë pasë si o kanë rruga e si është bërë. Shumë faleminderit prej kryetarës bashkisë, prej tonë punëtorëve që kanë punuar qysh të kanalizimet, të asfaltimit, të shtyllat, ndryqimit, të tetona, të tetona. Jena po lagje taman. Taman lagje qyteti. Unë jam familjari më i parë më në këtë vend. Alo nuk kam po këtë mërkulli sa bukur është bërë. Fëmijët i kam panzirë në kra, pri këtu dhe në asfalt. I kam prunë në kra, kam bledhe tullë, bile si si mi vumë për me kalu një pjesë rrugë. Por sot a bojë mërkulli e madhe. Falenderojmë, pri të kërëtore në gjithë dheri, ose me thonë, pri të kërëtore dheri të i ka punu me ljopat i funit krejt. Qoshin bekum, zoti rujt, jash zakonisht bukur. Kena qift me dorë dhe dorë kështu, a bosi me ke një pjatës, jo një rrugë. Me të aman, është bërë diçka e bukur. A punu pallim, a punu me energjigje, a punu me pastërti, dhe çdo gjë ka shku ashtu. Për të thënë, që do të flasën, nuk ka koment kjo punë, a e shifet, nuk ka punë që po flasën. Po falenderoj këtë kërëtorin, se nuk i ka çdo gjë në zyre, pa kjo i ka dhe në realitet. Që të thot e banë. Për të thënë, çdo gjë e që në vend ashtu si për më tënë. Zotë i rujtë tënëve.